Të nderuar student, si dekane e Fakultetit të Biznesit dhe Ekonomisë, sot ju drejtohemi me këtë video incizim për t'ju dëshiruar dhe për t'ju uruar një nismë të mbarë me plot suksese, plot sfida dhe plot njohuri të cilat shpresojmë që ju t'i gjeni në Fakultetin e Biznesit dhe Ekonomisë. Universiteti Evropës Yllindore ofron shumë mundësi dhe ju jeni me fat pasi që kishit mundësin që të gjeni këto oportunitetet të cilat ju ofrohen pranë këti universiteti. Me ne sot këtu, njëkohësisht do t'ju drejtohet edhe këshilltari studentor, i cili do t'ju njoftoj për ata mundësit të cilat juve i keni dhe i gjeni pranë Fakultetit të Biznesit dhe Ekonomisë. Tradicionalisht, kishim takime dhe njoftim të studentëve me profesorët, mirë po për shkak të rrethanave të caktuara nga COVID-19 pandemia, neve juve ju drejtohemi me këtë incizim. Por për ju nuk do duhet që të jetë barierë një ashtu të themi krize shkaktuar shëndetësore këtyre viteve, një ashtu të themi gjendje jashtëzakonshme apo çfarë do qoftë e cila do të kishte mund që të vë ndërpret. Detyra juaj dhe obligimi juaj do të ishte studimi dhe shpresoj që në këtë rrugëtim të gjeni dhe të keni mundësitë sa më të mira për të studiuar. Ju dëshirojmë sukses. Përshëndetje dhe mirë se erdhët edhe nga unë. Unë jam këshilltari studentor në fakultet dhe dera e parë në të cilën ju do të mund të merrni të gjithë informatat e nevojshme dhe ndihmës për çdo proces që ndërlidhet me studimet tuaja. Më e rëndësishme është që tani ju të lexoni dhe të ndiqni programin që ua kemi dërguar, që të mund të testoheni për përcaktimin e nivelit të njohurive të gjuhës angleze, të rregulloni orarin për lëndët që do të ndiqni në këtë semestër dhe të njoftoheni me elementet bazike të platformës Google Classroom, të cilën të gjithë profesorët tonë e shfrytëzojnë për mësime online. Qasja jonë këtë semester do të jetë e kombinuar, hibride, që nënkupton një pjesë e ligjëratave do të zhvillohet në kampus, pjesa tjetër do të jetë online, për të cilën ju paraprakisht do të njoftoheni nga secili mësimdhënës i juaj. Ju njoftojmë se është shumë e rëndësishme të aktivizoni e-mailat tuaj si student dhe t'i keni aktiv gjatë gjithë kohës zgjatjes së studimeve tuaja, sepse në UEL komunikim zyrtar student-profesor dhe student-stafi administrativ janë e-mailat. Gjithashtu për të kiqur që të keni qasje aktive gjatë gjithë semestrit në platformën Google Classroom, duhet të aktivizoni e-mailat studentor. Në hapsirën që është e shënuar në program, për pjesën e orarit, do të jetë i pranishëm kolegu i cili do t'ju ndihmoj për rregullimin e orarit. Ju duhet të regjistroni gjithsej 6 lëndë apo 30 kredi, duke regjistruar pjesën e ligjëratës dhe pjesën e ushtrimeve në semestrin e parë. Kusht për kalueshmëri në vit të ditë është numri 36 kredive, nga gjithsej 60 kredi që ka një vit akademik. 30 kredi të semestrit të parë dhe 30 kredi të semestrit të ditë. Për nivelin e gjuhës angleze do të njoftoni në email dhe disa ditë pas testimit atë lëndë do të regjistroni më tutje. Email adresën time, kontaktet e mia do t'i gjeni në webfaqen e fakultetit dhe ju lutem që të më kontaktoni nëse do të keni ndonjë pyetje. Nëse do të vini në kampus do të më gjeni në zyrën në fakultet. Ju rikujtoj se mund të shfrytëzoni edhe shërbimet e bibliotekës sonë, qendrës për karrierë, shërbimit studentor, shërbimit për IT dhe të ngjashme. Për të gjitha këto shërbime, ju duhet të kontrolloni më shpesh email adresën tuaj të universitetit, e cila do të ju aktivizohet pasi të vini të fotografoheni për të marrë ID kartelën tuaj, e cila do t'ju shërbej gjithashtu edhe për evidencë elektronike gjatë pjesëmarrjes në mësime. Për çdo informat tjetër, do të ju njoftojmë në kohë. Ju prift e mbara dhe suksese në studimet tuaj.